Të drejtën, çdo video që postoj dhe çdo gjë që bëj, nuk e bëj asnjëherë me synimin dhe nuk e shikoj sa like ka marr unë, a e pëlqeu Andi apo nuk e pëlqeu Andi. Për mua është e rëndësishme që gjërat që unë i them, mbi të gjitha unë baj edhe një bagazh akademik mbrapa. Dhe për çdo gjë të cilën unë e them ose unë e shkruaj, ka një studim shkencor që e vërteton. Dhe unë, duke qenë se jam shumë e apasionuar mbi libra dhe edhe kur kam qenë aty në Big Brother, jam të shmëndur për faktin që nuk kam lexuar. Ti ishe e vetmja që përmendje libra në Big Brother. Pikërisht, dhe unë vazhdimisht lexoj një artikull, po mendoj që kam këtë aftësinë që ta them pak në mënyrë nxitse ose ngacmuese, ose shpeshherë pse jo edhe paksa për të qeshur, por në fakt ka një të vërtetë shkencore aty brenda. Kjo nuk do thotë që ti duhet i biesh sufllaqërt deri në orën 10, domethënë në 10 do fletë gjumë sepse pash pastaj kishte kundër reagime. Po ka pasur kundër reagime të ndryshme, ka pasur nutricioniste, dietolog, pseudo nutricioniste më ndryshe, që shkruanin dhe thoshin që po si mund t'ja përsi kështu këshilla, domethënë nuk e kuptojnë thelbin e asaj që un them. Pra nëse ti ndjek vazhdimisht mësimet e diolës e shikon që un përmend agjërimin, un përmend që mos hash mbas orës 6, un përmend që ti jesh pozitiv, se po nuk ishe pozitiv dhe ai ujë që do pish do të ngeci më fyt. Okej. Se drejt bëhet. Është një profesor në fakt po të mendoj. Një ndër komponentët është gjumi dhe pikërisht prandaj e sqarova melatonina, shkrirja e djamit, të dukem i bukur sepse rigjenerojnë qelizat. Por ç'a të bësh? Domethënë njerëzit duan që të nxjerrin çdo gjë nga aty. Të vjedhat. Të vjedhat janë problemi numër 1. Të vjedhat. Të vjedhurat. Po nuk e kupton ti kolegë, është shumë humor anglez. Është shumë humor anglez. Sot me këtë humor anglez që ke shumë anglez. Miquar me sabah, kolegë.